Sara thuhet, o Sara, çfarë bën çfarë? Vaj, më ta di çfarë doja atje? Zura muhabet me kamerë. E për të çfarë bën si Pëlqen, është pak vigjilente her pas herë, ndonjëherë dhe më shumë se ç'duhet. Po. Gjetë gjëra që ndoshta ty mos na pëlqejnë, po në fakt në fundit është mirë i mirë. Na nxjerr bukur. Është mirë. Është mirë. Çfarë bën? Si e? Pas fare, tani këtu vërdall thash hajde me që nis emisioni, shkojmë te emisioni. Shkojmë pak emision po ashtu, se njerëzit na presin edhe është mirë që e edhe nuk durojnë pa ne. Ashtu da. Përshëndetje dhe mirë se erdhët sot në Gossip TV. Jemi përgati edhe unë dhe Sara sot që të ndajmë me ju shumë informacione interesante që të dy kemi investiguar edhe gjetur për internet kartë poshtë, për Instagram shumicën e kohës. Kështu që do nisim sot me një nga moderatorët më të përfolura shqiptare. Është një nga më të bukurat, një më seksi, është shumë e mirë. Është shumë e mirë. Edhe shumë ëmbël e gjëra kështu, do në lëviz goca, do në ikë. Flasim për Marina Vjollcën, duket qartë që Marina e ka bërë shumë të qarta planet e saj, domethënë, që kur u lidh me këtë arin tha, okay, unë do të lëvizta nga Shqipëria, nuk u rika fare. Nuk është Shqipëria për atë. Nuk është Shqipëria për atë, Marina është shumë lart, gjithsesi ne kemi qef, na pëlqen shumë Marina Vjollca, edhe pse ka domethënë që në fillimet e saj ka qenë velin tek Fix Fare dhe pastaj u bë prezantuese, vazhdon të bën procesin sportiv në Top Channel. Mora vesh dje që do lëvizte nga procesi sportiv, madje është marrë vesh se kush do të zvendçoj, është një gocë që quhet Jamesi Dervishi. Është një vajzë shumë e bukur, totalisht e kam parasysh sepse e kemi rastësuar në disa vende, është e bukur, por okay, është totalisht ndryshe nga Marina. Marina është ajo ëmbël, është sex bomb. Edhe kjo vajzë është shumë atletike, ka një trup super trup. Tani shikojmë aftësitë e saj të pjesë prezantimit. Tashi unë kur po shikoja fotot që kanë dalë nëpër internet domethënë të Jamesit, që me sa mora vesh është zbuluar nga Sonic Elson, fotografi i famshëm e botrore që ne kemi në përshëndesim. Oh yeah. Jamesi duket qartë që nuk është se pak na fotot që po shoh domethënë, nxjerr shumë të pasme, nxjerr modele. Është modele, nuk është. Është modele lingerie. Është modele. Modeli supozoj që do ekspozojnë trupin e tyre për të reklamuar. Procesi sportiv, si do dali kjo me të brendshme apo jo? Shiko, problem nuk do kishin meshkujt, besoj, do e pranojmë, do thajnë hajde, mo e pranojmë. Ne për futbollin vim, po me që është ajo aty, do shikojmë. Po jo nuk besoj, do e mbulojnë. Gjithsesi nga ana tjetër unë po shikoj atje pra për Marina Vjollcën, nuk di tamam nëse kjo do ikën në Kosovë të me këto arin e të bëjnë gjë atje apo, tash e them me tonë që mundet, të fillojë një emision për fëmijë. Është shumë e çuditshme të bëjë një emision për fëmijë. Është duke përgatitur veten e saj për fëmijë ndoshta, e ke parasysh. Merr me lezet, përgatis veten time me fëmijë të mësohen. Kur të kem tim të di të menaxhoj. Është kështu e procesi lindjes. Je kështu. Wow. Bela, dhe presin njerëzit. Është shef. Po, gjithë ky proces e mas gjatë 9 muaj, jo, 9 sekonda. 9 muaj për femër, 9 muaj për mashkullin. 9 muaj për femër, 9 minuta për mashkullin. 9 minuta. Po. Gjithsesi, okay, lëm pas Marinën, ju uroj shumë fat, sepse kemi shumë qejf, edhe shpresojmë shumë që Teci e të bëjnë gjë më të bukur nga këto. Normalisht, po, realisht që ti jemi sa më real, down to earth. Marina është shumë e aftë në atë që bën, shumë e bukur, edhe thashë themet njerëzit e ke parasysh mundojnë të flasin keq, po atë nuk e që kemi dëgjuar ndonjë gjë. Asnjë kemi dëgjuar gjë të keqe, gjithsesi e lëm pas edhe flasim pas pak edhe për njerëz që janë kaq interesant sa Marina, jemi tek një insert tani shumë interesant. Do flasim për VIP-a, të cilët janë në një moshë, po duken njësoj. E thash gabim. Jo, janë. Më duk shumë interesant sepse ke parasysh mosha nuk duket mosha, nuk është e rëndësishme. Okej, nuk është e rëndësishme. Në këta VIP-a janë në të njëjtën moshë, po duken sikur njëra ka fëmijë tjetrën, dhe është shumë e çuditshme. Kanë shumë të madhe domethënë pamje thua. Po, pjesa e pamjes. I shohim. Kur shikojmë personazhet tanë të preferuar në tapetin e kuq, disa herë është shumë e vështirë për të dalluar cilët nga ata janë në të njëjtën moshë. Në disa personazhe mosha duket, por janë edhe ata ku do surprizoheni nga vitet që kanë mbi kurrizë. Disa duken goxha më të rinj se sa janë. Dhe disa më të mëdhenj, pasi shumicën e herëve detyrimet e punës i bëjnë ata të ndryshojnë paraqitjen e tyre shumë shpesh, diçka që sigurisht ndikon negativisht. Shakira dhe Sia. Do na besonit nëse ju thonim se Shakira është në të njëjtën moshë me Sian? Sa? 41 vjeç. Jo, nuk do e bënit. Shakira më shumë gjan si vajza e Sias se sa si një femër e së njëjtës moshë. Edhe çfarë është akoma më e çuditshme, është fakti se Shakira praktikisht është rritur përpara syve ton, pasi ka shumë vite në treg. Edhe paraqitja e saj nuk ka ndryshuar as pak, sepse është e njëjta vajzë e ëmbël, edhe e bukur që kemi adhuruar, edhe jemi dashuruar me të që në fillimet e saj. Nga ana tjetër, Sia nuk ka shumë vite në krahasim me Shakirën në treg, edhe është ndëruar në një njeri totalisht ndryshe. Sigurisht ka të bëjë edhe karakteri edhe mënyra e të veshurit, pasi Shakira vishet në një mënyrë femërore edhe seksi, ndërsa Sia
paraqitet më serioze dhe kryesisht shumë misterioze. Që të dyja janë këngëtare shumë të mira, edhe femra shumë të bukura, në mënyrën e tyre dhe adoptohen në rrymën që këndojnë. Jennifer Lawrence dhe Sarah Hyland. Aktoret Jennifer Lawrence dhe Sarah Hyland janë lindur në të njëjtin vit dhe kanë vetëm 3 muaj ndryshim, pasi Sarah është lindur e para. Por, nëse nuk ju kisha thënë që janë në të njëjtën moshë, as pak nuk do e kishit menduar, pasi Jennifer ngjan goxha më e madhe edhe nga ana tjetër, Sarah si një vajzë adoleshente. Jennifer ka krijuar këtë lloj imazhi pasi dhe rolet në të cilat e kemi parë e demonstrojnë si një femër shumë dinamike dhe kjo është arsyeja kryesore që ka shndërruar në një yll Hollywoodi. Nga ana tjetër, Sarah është bërë e famshme në role adoleshentesh, çka që i përshtatet shumë, por ka ndikuar në mënyrën se si perceptohet nga të tjerët. Selena Gomez dhe Kate Upton. Dy femra aq të bukura në mënyrën e tyre. Duke i parë, kujtojnë që nuk është edhe aq e vështirë të kalkulosh moshën e tyre pak a shumë. A e provoni? Kate është një modele shumë e famshme me një bukuri egzotike dhe është bërë shumë e famshme nga projektet e saj pikante me revistat më prestigjioze. Por sa vjeç mendoni se është? Përgjigja e saktë është 24 vjeç, pikërisht sa është edhe Selena Gomez. Po, njëre dëgjuat. Selena është 24 vjeç, por ngjan realisht më e vogël se kaq. Çfarë ka ndikuar? Si fillim, ajo e ka nisur karrierën e saj si pjesë e Disney, ku e gjithë filozofia e saj industrie bazohet për aktorët që të duken sa më të vegjël, edhe sa më ëngjëllor. Pikërisht si Selena. Nëse nuk do e dinit se kush ishte Selena, nuk besoj se mendonit se është më shumë se 20 vjeç. Por e vërteta është se dy bukuroshet janë lindur në vitin 1992, edhe nëse nuk i njinim, do kishim gabuar sigurisht për sa i përket moshës së tyre, pasi duke i parë pranë njëra tjetrës, ndryshimi është shumë i theksuar. Selena ngjan më shumë si një vajzë e vogël dhe ëmbël, por nga ana tjetër, Kate ngjan më shumë si një supermodele e Hollywoodit. Ryan Gosling dhe Macaulay Culkin. A e mbani mend atë djalin e vogël që fitoi zemrën tonë direkt sapan filmin Home Alone? Po, e mbani mend shumë mirë pasi sa afrohet periudha e krishtlindjeve, gjëja e parë që do të bëni është të shihni atë film. Macaulay është lindur në vitin 1980, që do me thënë se është 37 vjeç, por realisht ngjan goxha më i madh në krahasim me Ryan, i cili është në të njëjtën moshë. Ndoshta ndiqin të njëjtin profesion, por mënyra se si kanë jetuar është totalisht ndryshe, pasi Macaulay u bë i famshëm në një moshë shumë të vogël dhe pastaj u zhduk për disa vite, duke provuar veten në disa profesione të ndryshme, dhe duke ndjekur një rutinë jo dhe aq e shëndetshme. Për shumë vite ka qenë i varur nga droga dhe alkooli, diçka që sigurisht ka ndikuar negativisht. Nga ana tjetër, Ryan duket shumë mirë se sa është, pasi edhe vetë ka deklaruar sa rëndësishme është për të bëjë një jetë sa më të shëndetshme. Ndryshimi i theksuar në paraqitjen e Macaulay ka surprizuar të gjithë botën, pasi është shumë e vështirë për të dalluar me atë djalin e vogël që ne jemi dashuruar. Nga ana tjetër, Ryan sa kalojnë vitet bëhet edhe më seksi. Ellen DeGeneres dhe Madonna. Të performosh në sken për orë të plota është kryesisht çfarë ka ndihmuar Madonnën të ketë linjat që ka edhe në këtë moshë. Një nga personazhet që nuk i lejon moshës as pak ta prekë atë, pasi a e dinit juve që është 58 vjeç? Po, 58 vjeç. Linjat, stili dhe jeta që ajo bën nuk ngjajnë as pak me jetën e një femre të moshës së saj. Për shembull, duke parë Ellen, besoj se e keni shumë të kollajshme për të kuptuar që mosha e saj është pak a shumë aty afër 60-tave. Duke i parë këto të dyja shumë afër njëra tjetrës, është shumë e vështirë për të besuar se kanë të njëjtën moshë. Ellen sigurisht është një femër shumë e suksesshme në profesionin e saj, edhe njerëzit e adhurojnë atë, por ajo është lindur 7 muaj para Madonnës, edhe ngjan shumë e madhe se ajo. Rachel McAdams dhe Catherine Hegel. Rachel akoma vazhdon të kërkohet për role adoleshentesh në filma pasi mosha nuk ekziston as pak për të. Por nuk mund të themi të njëjtën gjë edhe për Catherine, e cila gjithashtu është një aktore shumë e mirë. Por paraqitja e saj nuk e ka lejuar t'i ofrohen shumë role pasi ngjan shumë më e madhe se sa është. Si mund ta keni kuptuar, Rachel dhe Catherine kanë të njëjtën moshë, por Catherine ngjan shumë më e madhe. E vërteta është se kanë vetëm një javë ndryshim nga dita e lindjes, edhe duket sikur kanë vite. E besoni tot këtë? Rachel vazhdon edhe na surprizon me performancat e saj në filma nga më të ndryshme, pasi ka talentin dhe mundësinë të adaptohet në çdo gjë, por nga ana tjetër, Catherine ka krijuar atë imazh të rënd, diçka që edhe ka limituar te karriera e saj. Gwen Stefani dhe Matthew McConaughey. Në vitin 2005, Matthew u shpall si mashkulli më seksi i vitit, edhe pse nuk është as pak e vështirë për të kuptuar arsyet, por gjërat kanë ndryshuar shumë, pasi të shumta kanë qenë ndryshimet që ai ka bërë për shkak të roleve që ka marrë përsipër dhe kanë ndikuar shumë keq tek paraqitja e tij. Njëherë e shikonim shumë të dobët, edhe pas pak muajve ndryshonte totalisht, duke marrë kile të tepërta. Kjo lloj sakrifice e ka bërë atë të duket më i madh në moshë, edhe mjaft i lodhur.
Në krahasim me Gwen, e cila nuk ka ndryshuar as pak nga hera e parë që doli në sken, duke na treguar se mosha për atë është diçka që nuk ekziston as pak. E di çfarë mendoni? Si mund të krahasosh një femër me një mashkull për sa i përket moshës, por në disa raste si ky, ndryshimi është shumë i theksuar, edhe nuk ka as pak rëndësi diferenca e seksit. Gwen edhe Matthew kanë lindur në vitin 1969 me një muaj ndryshim. E vështirë për ta besuar, ha? Kylie Jenner dhe Chloe Grace Moretz. Kylie është ndrua nga vajza e turpshme dhe aq e ëmbël në një yll Hollywoodi brenda një nate. Çdo gjë ndryshoi, duke nisur nga mënyra se si flet, si e bën make-upin, si vishet dhe si lista vazhdon shumë e gjatë. Të gjitha këto ndryshime e kanë bërë atë të duket realisht më e madhe në moshë se sa është. E di çfarë do të thoni. Është adoleshente dhe po kalon fazën e saj, por duke krahasuar me Chloe, atëherë ndryshimi bëhet edhe më i dukshëm nga një moshatare e saj. Edhe në fakt, Chloe është plot 6 muaj më e madhe se Kylie, që të dyja janë lindur në vitin 1997. Duke parë Chloe të kujton një adoleshente tipike, pasi dhe stili dhe mënyra se si flet e reflekton këtë gjë. Përkundrazi, Kylie çdo ditë shndërrohet një div të vërtet. Emily Osment dhe Cara Delevingne. Emily dhe Cara janë dy femra shumë të bukura dhe të talentuara në fushën e televizionit edhe të modelingut. Emily ka nisur karrierën e saj në moshë shumë të vogël, pasi ka qenë pjesë e Disney, edhe gjatë viteve, për sa i përket paraqitjes së saj, nuk ka ndryshuar shumë, pasi ngelet shumë e ëmbël edhe shumë e thjeshtë. Nga ana tjetër, Cara duket më e madhe në moshë se sa është. Sigurisht, është një nga femrat më të bukura të industrisë së modelingut, edhe një nga më të suksesshmet, por duke i krahasuar këto të dyja, është pak e vështirë për të besuar se kanë të njëjtën moshë, që të dyja kanë lindur në vitin 1992, edhe Emily më saktë është 5 muaj më e madhe se sa Cara. Ajo ka arritur të mbajë një paraqitje shumë të ëmbël gjatë viteve, kurse Cara jep përshtypjen e një femre më të pjekur. Rikthehemi në studio, jemi tani tek një tjetër moment shumë interesant i Gossip TV, kemi InStyle apo jo? Po, edhe këtë radhë bëre diçka ndryshe. Takova një vajzë e cila ka qenë të The Voice edhe u largua më herët se sa dusha. Është një vajzë me shumë stil, ka vokale shumë të bukur edhe thashëm çfarë mund të bëjmë bashkë që të jetë pak më interesante. Çfarë bët? Çfarë bëm? Më qepi diçka. Më qepi diçka. Shkojmë në sex tape tani te InStyle. Yeah. With style. Jo. Sex tape with style. Interesante shumë ishte pak. Edhe qepëm diçka me materiale shumë të çuditshme, edhe më pëlqeu. Bukur shumë, mund të ta ndjekim Marieta Palusha apo jo? Po. E ndjekim. E ndjekim. Përshëndetje njerëz të bukur, mirë se erdhët në InStyle. Sot si të ftuar kam një vajzë që më pëlqen shumë stili i saj, edhe mbahet tani të paktën për vokalin e saj shumë të veçantë. Ço bën si e? Sara, të falenderoj. Sa bukur e fillove. Nuk e dija që mendoj kështu për mua. Sigurisht. Ne të kemi ndjekur në rrugtimin tënd të The Voice. Edhe ishte diçka shumë e bukur, po të qetë shumë pak. Ishte një rrugtim i bukur, megjithëse i shkurtër. Po. Por që absolutisht që ishte plot. Plot për plot emocione. Do të thënë, unë arrita qëllimin tim, sepse ishte qëllimi im primar që unë nisa për në Voice sigurisht. Edhe ishte eksperiencë sigurisht, unë nuk mund që i fjallet ta përshkruaj tamam se si, përveç emocioneve të larmishme, të gjitha llojet e emocioneve unë i provova aty, si pozitivet edhe si negativet. Realisht për emocione është qëllimi im gjithmonë në çfarë do lloji rrugtimi, por që ishte koha që bota të njej me zërin tim, që nuk ishin njohur as të afërmit e mi, një pjesë e mirë. Ma vite shumë kur ma thaj këto që asnjëri nuk e dinte që të këndoje. Nuk e dinte, ke një vokal që nuk harohet. Ka qenë se e kam thënë këtë gjë edhe më duket sikur po bëhem e mërzitshme. Problemet e mia me zërin që kanë qenë, që fatmirësisht kanë ikur. Ishte diçka shumë tuar, mund ta them me thonjze ose pa thonjze, që të lëvizte kaq herë, sepse nga momenti që u futet ti, pretendimet kanë qenë shumë të larta për ty, që do vazhdoje shumë aty, edhe nga momenti që ike shumë njerëz janë ankuar për këtë gjë. Është diçka shumë e veçantë sepse nuk ka ndodhur shpesh. Në mënyrën se si shkoi blindi im faza e parë, që unë më mrekullova nga vetja në fakt, përveç se u mrekullova njerëzit edhe reagimet ishin nga më të paparat, që me fazën time të parë njerëzit filluan të më mendonin si një
fituese shumë potenciale, do vojë si... Ti tregove që ke zë, po për pjesën e stilit ti je shumë e kompletuar. Nuk është që të krijuan ata. Ti ke qenë gati. Jo, mua nuk më krijuan ata në asnjë farë forme. Por që eksperienca është e shkurtër, nuk të jep mundësinë të marrësh shumë nga atë trajner. Nëse dikush mund ta shikojë si një shkollë të vogël, nuk është e tillë në fakt, ti duhet të jesh shumë e përgatitur të futesh në atë garë. Unë nuk isha e përgatitur realisht. Ku e shikojnë ti më shumë veten tënde? Nga momenti që ke mundësinë të kombinosh të gjitha këto, që do jetë diçka shumë e vështirë. Faza ime në betejë ishte betejë stil. Kështu që aty u vlerësova edhe u konsiderova si një këngëtare stili në fakt. Kështu që unë nga aty kam vetbesimin e duhur për të ecur përpara me ide shumë të qarta. Çfarë është stili për të? Individualitet. Pa dashur të shtoj pjesë tjera fare. Çfarë të inspiron për shembull ty? Unë më inspiron nga gjëra ndryshme në fakt. Po janë edhe qoftë piktura, janë qoftë objekte, është koha që më influencon shumë te unë, qoftë për mirë, qoftë për keq. Por që janë komplet element nga më të ndryshëm, nga të cilët unë inspirohem për të filluar për të krijuar diçka, ose për të krijuar një veshje, ose për shpesh unë edhe ricikloj, për shembull, e shikoj një veshje ashtu si është, duket shumë e mërzitshme, e imagjinoj në kokën time si do ta transformoj, nëse ka nevojë të pikturoj diçka sipër, nëse ka nevojë të shtoj, të heq, si ka rezultati është totalisht diçka ndryshe, totalisht diçka e imja. E për shembull, edhe veshjet që ke veshur ti, edhe voice, kanë qenë të mia, realizuar nga aja të zhëja, ajo ishte kënaqësia ime shumë e madhe. Më thuaj si krijove ato veshjet? Ideja primare ishte që unë të kisha një gjë që sigurisht më tregonte shumë seksi edhe shumë stil. Pastaj që të kishte një element asimetrik, të ishte absolutisht edhe në lidhje me filozofinë e këngës, unë duhet kisha shumë karakter aty, edhe shumë e guximshme. Do të thënë, jam munduar të futem në filozofinë e këngës edhe të krijoj imazhin e duhur për atë. Edhe veshjen e dytë diçka e tillë në mos një ditë përpara, 2 ditë përpara performancës. Domethënë që nëse nuk e bën momentin e fundit nuk të shijon. Po, absolutisht. Gjithmonë kështu i bëj gjërat. Je nga njerëzit që dëgjojnë opinionet e tjerëve? Është gjithmonë kënaqësi të dëgjoj opinionet e tjerëve, sepse nëse unë dëgjoj opinionet e tjerëve për mua, domethënë që unë ju bëj përshtypje. Por që varet pastaj i mirëpresë edhe kritika gjithmonë, absolutisht, njeriu ka gjithmonë nevojë për të përmirësuar dhe është gjithmonë në evolim. Sidomos unë si person jam gjithmonë në evolim të dukshëm. Kështu që gjithmonë më shumë kënaqësi. Sot do na ndihmosh të evoluojmë edhe ne, gjithashtu sepse do krijosh diçka shumë të bukur ne. Do mund të bëj më të mirën edhe këtu. Për shembull, ti siç the, je shumë fanse e madhe e riciklimit, që nuk të pëlqen të dësh poshtë rroba, por gjithmonë transformon. Çfarë do transformosh? Kam marrë të qesën që është si amballazh për gjërat e delikate, sapo blera në fakt, që është një material shumë i ndjeshëm, është mua ngacmon. Edhe i pazakonshëm në fakt të pjesë rroba. Në fakt, edhe se di pse e mendova ashtu si një xhup. Jam shumë e hapur në sugjerim, është shumë bukur. Edhe do e nisim atëherë, se do kemi kështu stiliste, kostumiografe, një kombinim. Ne do krijojmë diçka shumë të bukur. Edhe ja ku jemi, ku i kemi gjitha elementet, edhe nga do nisim. Do nisim me shpartallimin e xhupit, të cili do e ricikloj, do t'i marrë përveç zinxhirit sigurisht, këto pjesët këtej, pjesa tjetër nuk më duhet, edhe në mas të tyre pastaj do pres qesën. Zakonisht sa orë të merr të mbarosh një krijim? Ka raste që e realizoj më shpejt nga që mund ta kisha imagjinuar, siç ka raste që nuk më del ashtu siç dua, e ndryshoj prapë. Ja dhe zinxhiri që më duhet. Dhe çfarë po bën ti është shif tamam atë të çepir. Edhe duhet të punoj me këtë që të mos e gris. Pjesë e stilit këtu në Shqipëri për shembull, si të duket? Për shembull kur del rrugëve. Unë shikoj me shumë vëmendje në fakt edhe shikoj aq mungesë stili. Jam edhe I kritikoj njerëzit me sy nga kokat e këmbët. Kur je duke krijuar për shembull një veshje, diçka, cila gjë është kryesore për ty, pra, që ta veshësh? Mund edhe mos të jem shumë komode, po një ndjesin e bukur, edhe të jetë të ketë art, të ketë krijimtari, edhe unë jam rehat gjithsesi. Megjithëse unë shpesh edhe mund të vesh
veshjet papërshtatshme për orarin, për vendin, po jam absolutisht e vetëdijshme për atë pjesë, se unë thjesht e shijoj edhe aq, ja, fare. Si e përcakton stilin tënd? Për shembull, një veshje ime nuk mund të ketë shumë ngjyra. E shikoj si pikturën monokrom, përgjithsisht. Cili është materiali jot që ti e përdor më shpesh? Mua më pëlqen lëkura shumë në fakt. Ti bën vetëm roba për ty? Unë kam parur disa projekte edhe me këngëtare të reja. Sigurisht që kënaqësia ime më e madhe është kur të tjerët veshin veshjet që i kam realizuar unë, por që është shumë problem koncepti i njerëzve, sepse shpeshherë mua më duhet të bëj thjesht rroba qepse, të tipit më kërkojnë diçka, dua këtë gjë. Nuk i më presin shumë sugjerimet. Nuk janë shumë të hapur nga ajo pjesë, nuk duan shumë krijimtari, duan gjëra që shohin. Kështu që unë realisht kam shumë frikë se do ngelem stiliste egoiste, vetëm për vetë. Por që normalisht që do mundohem të jem në radhë të parë stiliste, pastaj këngëtare. Domethënë, nuk dua të flas për plane konkrete që unë kam, por që shpresoj që së shpejt do kem atelien time të madhe me gjithë hapësirën e duhur, sepse atë që kisha nuk e kam më. E tani kështu je duke munduar të hapësh një atelier tënd. Absolutisht, është gjëja që dua më shumë, sigurisht. Masën e copave që unë i përjeva sipas prerje që kanë sigurisht, do të përspot në njëjtën masë të gjitha pjesët e duhura për xhupin me qesen. Po mundohem të jem edhe e saktë në prerjen përderisa po falos të jetë. Tani unë do t'i ndërhyj pak edhe me bojrat. Atëherë do t'i ndërhyj pjesëve të prera me ngjyra. Mund t'a thyej siç ka këto rrathe vegjël, mund t'i ndërhyj edhe me forma tjera gjeometrike. Thjesht t'a thyej. Rikthehemi në Gossip, ishim me pjesën e parë të InStyle me Arjetën. Tani kam përshtypjen të më thuash pak, okej, pjesa e parë është shumë e lezetshme, kjo pjesa shumë interesante. Po në pjesën e dytë çan do të gjë akoma më spicy. Shiko, ne folëm për pjesën e voice-it, sepse nga momenti që kjo u fut The Voice, të gjithë si kanë qenë u magnetën me vokalin e saj. Edhe pyeta si ka mundësi që në fillim magnetën gjithë me vokalin tënd dhe pastaj u eliminova. Çfarë ndodhi aty brenda? Çfarë ndodhi aty brenda? Qartë, ajo apo s'do ma thuash ti dhe shohim pastaj po ashtu. Mundoj të ma balancoj pak situatën, po duket. Duket njeriu, pa qenë sy. Gjithsesi e këndshëm shumë Arjeta, shohim pas pak edhe përgjigjen e saj që kanë lidhje me The Voice of Albania dhe eliminimin që me sa duket ka qenë pak një rëndësishëm për të. Ka qenë. E lëm pas flasim tani për dy personazhe që ne kemi shumë qef, Mozik dhe Getinjo, dy vëllezërit e famshëm repera prej Kosovë kanë bërë. Me një sukses botëror edhe një status botëror që janë. Po bëni ironi ti tani? Jo fare. Keni një natë me muzikën? Pak.
What? Edhe që thuan te. Like what? Kam zili talentin e te. Ti lezetshëm me muzikë, pse kam dëgjuar? Më pëlqeu një nga këngët e vet, e kam dëgjuar në fakt live. Një nga këngët e veta me Hile, që ka shkruar ai dhe thashun sigurisht. E shkruaj ai? Po, sigurisht e shkruaj ai. Shumë këngë bukur. Bravo qaf. Ashtu dhe, gjithsesi, do të flasim shumë për muzikën sot, të muzikut të Getinjo, se sa do flasim për diçka që ka ndodhur dje në mbrëmje, ose sa part dje në mbrëmje, sepse dje po shikoja foton që ka dalë, domethënë, dhe muziku dhe Getinjo kanë edhe të gjitha pjesëtarët e një On Records. Ka qenë ka të tjerë? Kanë qenë të gjithë, ka qenë edhe Kida gjëra kështu, edhe shpërndan dashuri, edhe si është dashuri, çfarë domethënë dashuri, ushqim. Ushqimet kanë qenë tek një fast food, që ne zë themi emrin tani se s'na kanë dhënë lekët akoma për reklam, por gjithsesi kanë qenë në shërbim të popullit muziku dhe Getinjo. Në foton që po shikoni tani ishte muziku tek fast foodi, duke shpërndarë domethënë sufllaqe për qef edhe duke bërë foto me fansat. Edhe pastronte aty pastronte. Pastronte, po ta vini re për shembull juve tani tek këto foto që do dalin tani. Unë po shikoja thash shnek ky që po bën këtë gjë me fast food, kupton çfarë s'kan lekë, thashun. Rastësisht më doli një foto e muzikut që kishte vesh një bluzë shumë të lezetshme, që ishte bardhëzi me ca si tip detaje kështu, ja që po shikoni tani këto. Është komplet. Pastaj hapa Getinjo dhe ja çfarë pash. Shiko, të ta shpjegoj unë tani, se e di ku të shkon mendja gjëra të keqe tani. E njëjta bluzë seriozisht? Nuk është e njëjta bluzë o zemra, nga momenti që janë vëllezër, dashurojnë njëri tjetrin kaq shumë që fillojnë kompjon njëri tjetrin. Ja, kanë të dy të njëjtën bluzë tua. Po. Unë kam blerë të dy, kanë dy bluza njësoj. Duke shpresuar që po. Shpreson ti kështu. Mos më duket ashtu gjithsesi. Po të kishin aq tekst do shkojnë tek sufllaqe të pisha ka. Gjithsesi mirë kanë bërë ja dhe Getinjo me buzëqeshjen e tij hollywoodiane, janë tepër të lezetshëm çunat. Nga ana tjetër. Ironi? Se më të zeqëm janë shumë. Gjithsesi, mora vesh kjo foto është preferora ime. E kishin nga pulari domethënë. Po, shumë e bukur. Çfarë nuk eti pularia? Ti mund ta bësh atë foto një herë? E di çfarë ta kapësh pulën. Po lepi pulën, po mendoj që pularia nuk i esi, i morën pulat i therrën edhe bën sufllaqe. Me mish pula. A fitojnë lek? Bravo që. Gjithsesi projekti i ri i muzikut dhe më saktë që ka lançuar pas së fundi muziku, do të quhet Në Kuks. Në Kuks. Në Kuks domethënë, ka nxjerr dy foto në Instagram që janë shumë të lezetshme, që veshur me kostum sportiv kuq. Duke vrapuar, duke kaluar ca kangjëlla, ja ku është dhe fotoja. Ndim tamam se çfarë duhet presim lidhje me Kuksin e muzikut, por kam shumë ide të këngë të bukur. Ç'në një Kukës mirë? Ç'në në Kukës? Pse në Kukës? Pse? Do zbulojmë. E lëm pas. Po. E kështu edhe vazhdojmë ne me një artist tjetër. Genta. Që ishte zhdukur. U bëra me rak, thashun ç'ne. Sepse kjo gjithmonë na updeton me çfarë bën. E ke parasysh na tregon ndonjë pjesë e personalitetit të saj, edhe ne informohemi që ajo është mirë, jeton. Jeton. Tash gjeta, më gjej Genta ikëm trurit tani të dua, un kam çe more, un kam po gjithë to këngë, gjithë to squad baby, kështu me natë, no squad baby, me natë, squad baby dhe gjun shpull. Squad baby, wow. Gjithsesi, Genta është lezetshme, por nuk e di as unë realisht çfarë është duke bërë këto kohë, përveç se frym buzët edhe bën ndryshime në portretin e saj. Make-up-i. Është make-up-i po. Make-up-i është. I shojmë pak fotot me radhë, të bëjmë një kështu një lloj biografie çka ka ndodhur me Gentën këto kohë të fundit. E kapin kur bën ashtu e kapin, ti po të I thot ti, më ka pak video, thot, kur bëj kështu spot, që duket se u kam shumë fansa. Ai s'u kam shumë keq sot në vërtet. Genta ka fansa. Ka fansa në fakt. Ja dhe foto e Gentës. Ka një karrierë shumë të gjatë, vite të gjitha. Po. Gjithsesi, është kjo foto që po shoh tani për shembull, Genta është në një makinë, buzët i ka më të fyera zakonisht. Te kjo tjetra ka, okay, gjoksin e ka pas gjithmonë, por buzët i ka bërë komplet alla Kylie Jenner, më të fyra. Thonje gjëra, kështu kjo nuk para do kështu, çfarë quhen këto? Captions, jo captions për foto. Tipsa, bravo. Këtu ka vetë që ke pas veshti para 2 vjetësh te Gossip TV. Kishin çuma, sa nuk e di kush është ky, por shumë i lezetshëm, e ka uruar për ditën e dje Genta, se ka pas ditën e Genta. Djetën e urojmë të bëhet 100 vjet, por si Happy birthday to you. Po ashtu se neve bëjmë çikironi Genta, ti mos u mërzit me neve, sepse neve do të marrim lekë. Ne kemi xhan. Ne kemi xhan. Gjithsesi këtu ka qenë shkrive fare di Sara. Ore. Edhe kështu. Kjo një herë. Çfarë ishte klipi se kjo çfarë ishte? Nuk e di, ke parasysh kur je në telefon edhe kujtohesh për disa foto që ke bërë para 10 vite. Edhe poston, e tha njerëzit, "Wow, s'ke ndryshuar fare, s'ke ndryshuar." Shketa, nëse nuk e di tamam çka ka ndodhur me Gentën, unë shpresoj shumë të kthehet Genta e dikushme që unë u dashurova kur pashte kënga magjike që këndonte atë Arova tani. Don se kom kaluar vërtet prandaj. E lëm pas Gentën, jemi tani tek një tjetër informacion, shumë i lezetshëm. Ke Kristen kam gjasti shumë xhan, pak. Ne kështu që thonë. Kristen nga është duke ndryshuar lookun e saj dhe tani çfarë gjetëm në ne këtu. Edhe një ngjeshmëri shumë e madhe me Justin. Shumë. Po. Po shija te fotot, domethënë lexova lart e poshtë, është që ja versioni femëror i Justin. Pash foton nuk e njova që ishte Kristen Stewart. Por shumë mos kur e mban belin jashtë. E ka trupin e bukur, e ka mundsinë të e bën. Opa, ja, e nxori te kjo.
Një gjanë në vërtet. Po nëse Justin ka qesh video me Miley Cyrus shumë fare. Po. Gjithsesi po bëhet nami nëpër web këto ditë të fundit me fotot e Kristen Stewart që është kapur domethënë kështu candid që thonë që kjo është duke ecur rrugëve. Edhe ngjan fiksi Justin Bieber me flokët komplet platinuara, të dekoloruara. Të prera shkurt njësoj, pa mjekër të dy. Justin akoma s'ka nxjerr, me kismet shohim kur të rritet. Nuk para lë mjekën e. Kur të rritet, se është kalamar. Po historikisht kanë pasur të njëjtin look domethënë, shive edhe këtu, flokat kështu më njan, ky më njan kjo, thjesht ka pas zeza. I preu kjo. Edhe mund ta bësh edhe nga lart, like who did it best. Kujt është më who did it best. Ja dhe këtu një sa. Unë e kuptoj realisht se Justin pozon me atë fytyrën që e kanë parë edhe shumë meshkuj shqiptar, ti pëlqen. Përipse, ky është një çështje komplekse nga përshtypja. Kur prej shumë kohë është i rritesh, domethënë presionin e njerëzve që të thonë pussy, faggot, son like that. Vjen një moment që ti domethënë krijon një statusi, edhe e tregon që botën si thua, yeah. Unë jam mashkull. Edhe mashkulli domethënë kuptohet nga vetëm këtu kuptohet. Shpesh është me mimik. Në paktën ai ata që shohin foto, shohin se s'është takon njerëzit për ditë live Justin, ë. Shohim pak tani një backstage shumë interesant, do vi Katy Perry, Chains to the Rhythm, është një backstage që neve kemi përgatitur. Nuk është shkuam neve me kamera. Me disa detaje kështu interesante. Mirë që shkonim ne me kamera, po ne thjesht kemi qenë shumë të angazhuar në atë periudhë. Prandaj shkuam. Keni na faqe së erdhëm, po mos shaj tani. Po të bëjmë derë për nxjerrim pak të imi tani që. Kështu hajde mo. Here we go. And roll the thing. Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në sheshin e xhirimit të videos time muzikore më të re. Ne kemi krijuar një park lëresh të quajtur Oblivia, plot me elemente absurd, me njerëz më me fat, që janë shumë të lumtur dhe gati për të turbuar fare. Është bazuar në fjalën Oblivion, që do të thotë në gjendjen e mendjes ku ti nuk je vetëdijshëm apo koshient me çfarë të rrethon. Një gjendje që nuk e di se çfarë ndodh rreth teje. Një gjendje shkatrimi, por më shumë tek të qenit i pavetëdijshëm apo koshient. Kur sheh një video muzikore të Katy Perry, ti e di që do të hysh në një botë tjetër. Ne donim të sillnim pritshmëritë tuaja, por duke i kaluar ato teksa video muzikore zhvillohet. Asgjë nuk është ashtu siç duket tek Oblivia. Personazhi i Katit quhet Rose. Ajo vjen në këtë botë duke plotësuar atë akoma më shumë. Me Katin çdo zgjedhje ka rëndësinë e vet. Kur po ndërtonim Oblivion, kur po vendosnim emrat e objekteve, kur ndërtonim se cilën histori të vogël brenda videos muzikore, ishin shumë të rëndësishme për të sepse në fund të fundit është zëri i saj. Ajo bëhet zonja e punës dhe përfshihet deri në detajin më të vogël, në çdo dizenjim apo pjesë fashion. Every bit of fashion. Frymëzimi i këtyre kostumeve është si i filmave fantastiko-shkencor të viteve 50 apo 55. Vetëm se nuk jemi në vitet 50, jemi në atë që njerëzit në ato vite shihnin si të ardhmen, si 2037-a. Kostumi i Katy Perryt, tani që e shoh me gjithë flokët dhe make-up, më duket si Marilyn Monroe futuristike dhe më pëlqen shumë. Mendimi im ishte që vetëm ajo të vishe me të bardha do të binte më shumë në sy se sa grupi. Prandaj ne jemi përpjekur të evitojmë të bardhën tek karakteret e tjerë. Karuseli i parë që ajo afrohet quhet Ëndra e Madhe Amerikane. Çiftet perfekte që hyjnë në shtëpiza të vogla dhe ngrihen lart në qiell. Në hyrjet e saj është një gard i bardhë klasik me trëndafila të kuq. Kur ajo afrohet për të nuhatur trëndafilat, çpohet dhe kupton se gjembat në të vërtetë janë tela me gjemba. Është diçka që të bën të mendosh, diçka që ajo e ka humbur deri në atë moment tek parku. Sapo më pat mua dhe miqtë e mi tek karuseli i dashurisë.
Është një karusel tek i cili ti gjen gjysmën tjetër tënden me një person të seksit tjetër. Ti shkon duke menduar se do të gjesh njeriu në zemrës apo do të gjesh dashurinë e jetës, por në fund të udhëtimit e kupton që ishte një garë, se kush ka më shumë dashuri, më shumë ndjekës e pëlqime. Më shumë vëmendje është quajtur udhëtimi i dashurisë dhe është si fiksimi jon me rrjetet sociale. Lodra më e madhe këtu në park është rrota, ku të gjithë ne hipim dhe duam të bëjmë një xhiro në këndin më ekstrem. Sigurisht që kavja është në rrotë dhe nuk mund të mos ishte maskota jon. Të gjithë kanë një nën-tekst të ëmbël, të gjithë karuselet apo lodrat në park. Kam përshtypjen që i përdorin në cirke në përbot. Është pak e frikshme sepse po humbe hapin. Shkon shpejt e më shpejt dhe nuk mund të rish në këmbë. Fillojnë të merren mend. Kjo është jeta, po ashtu edhe rrota. Rikthehemi në Gossip TV, jemi tani tek pjesa e dytë e intervistës me Arita Palushin, Instar. Tani është ai momenti që flet për voice-in, për Oqën. Momenti kryesisht ajo fillon dhe qep, mund të thojmë. Fillon dhe qep. Qep atë gjën bomberin që më bëri mua, qepi, përshturoje gjëra kështu. Mund të pëlqej, ishte bukur. E pa para Arita, e ndjekim në pjesën e dytë të intervistës, kthehemi sërish pas pak në Gossip TV. Atëherë, jemi në fazën duke mbledhur pjesët e prera për ta e kapim me spila për ta bërë gati për qepjen në makinë. Megjithse nuk është një tekstur aq e thjesht për të qepur të themi, por gjithsesi do ja dalim. Si që bëm gati me spilat, fillojmë qepjen në makinë, që nuk do jetë aq e thjeshtë në fakt, por që do mundohemi me shumë kujdes, duke qenë se edhe materiali është i tillë që nuk e lehtëson shumë qepjen. Të bëjmë shumë kujdes, sepse është qepja që ngjitet. Okej, atëherë, si që shikoni, me që se i bëmë qepjen e përgjithshme, kemi pjesë tjetër poshtë aq të rëndësishme, si që është edhe pjesa e jakës. Unë nuk e hekuros do të këtë për t'i fiksuar vijën, duhet bëhet një qepje shumë e pastër, edhe unë me gjithë teksturës së vështirë si që është kjo qese, do mundohem të bëj po aq pastër sa që mund t'ishte edhe një lloj tjetër veshje. Edhe procedura është njëjtë, siç kapëm me spila gjithë pjesën tjetër për ta bërë gati për qepjen, një të gjë bëjmë edhe për këtë pjesë sigurisht. Lutem, cila pjesë është kjo? Është pjesa e jakës. Si që edhe e bëm gati për qepjen me spilat, ta qepjem me shumë kujdes si pjesën e jakës që duhet jetë shumë e pasur me gjithë vështirësinë për ta qepur në makinë, po ashtu edhe pjesën e xhepave që unë i mbajta xhepat origjinal që kishte trupi, duke i veshur shumë me teksturën me qesën e pikturuar që krijova vetë. Kujdes sa mos të harroj spilat, sepse përndryshe bëhet një.
Okej, deri tani jemi mirë. Ja ku qepëm edhe pjesën e jakës atyre, vijojmë me pjesën e qepave. Që gjithashtu kemi qikë vështirësi për qepur, me qenë se gjepi original edhe janë 3 shtresa qesi. Atëre, jemi në pjesën, kemi marrë pjesën e gjupit të ricikluar. Duhet fillojmë fillimisht të rrudhim pak pjesën këtu me pete gjilpër duke qepur me dorë sigurisht. Pastaj për ta kapur me pjesën tjetër do veprojmë si me pjesët tjera me spila për ta bërë gati për qepjen. To asim pak vërësisi duke qenë se pjesa e lidhur këtu nuk qëndron, nuk na e lejon materiali i qesës. Në përdojnë ndime dhe një spila për ta fiksuar më mirë. Okej, atëre, ja ku jemi tek pjesa, unë mundoha të rrodhosja i qik me dorë me gjithë vështirësinë që pati me qenë se tekstura, qesja nuk është njësoj si të rrodhosësh sopën, që unë mundova ta bëja në të dyja anët njësoj, pastaj do marrim pjesën e ricikluar të gjupit, të mundohem fillimisht me spila sigurisht për t'i ndarë pjesët në mënyrë më të barabartë, do ta qep një herë me dorë, edhe pastaj ta kaloj në syzator për qepje shumë të pastër edhe shumë perfekte sigurisht. E fillojmë prapë nga ana tjetër, që ta ndajmë njësoj, mos të kemi gabime gjatë rrugës. Se pastaj nuk është njësoj, këtë nuk e shqepim dot, siç mund të shqepim nëse gabojmë në një copë tjetër. Kjo nuk na e lejon. Do duhet ta ribënim pjesën prapë nga fillimi. Ndojmë t'i gjejmë mesin, që ta kap po ashtu me mesin tjetër. Ti kemi një farë mënyrët të barabartë, megjithëse është elastik. Okej, tani unë do ta qep me dorë të gjithën këtë që të mos kemi probleme gjatë qepjes në makinë. Me qenë se nuk është njësoj si të qepim një copë dhe si të qepim këtë qese, që është goxha e vështirë. Pastaj do ta kalojmë në syzator të gjithën. Okej, atëherë ja ku jemi, siç kam qepur pjesën e fundit, kapa copën me pjesën tjetër e bëm gati për të qepur makinë qepse. Tjetër gjë do veprojmë edhe me pjesën e mëngëve. Kemi mëngët e marra nga xhupi fillestar që ricikluam, edhe do kujdesemi ta qepim në mënyrë shumë të rregullt me pjesën tjetër. E fillojmë po ashtu me spila, do ta qepim një herë me dorë për të siguruar një qepje më të rregullt në makinën qepse, edhe është pothuajse e njëjta procedurë si me pjesën e më përparshme. Ja ku jemi gati, po do të bëjmë një qepje shumë kujdesshme, meqense është materiali i tillë që mund na vështirësoj punën. Jemi në pjesën e mëngës, që të njëjtën gjë do bëjmë edhe me mëngën tjetër, edhe me pjesën tjetër të xhupit. Qepja ishte më suksesshme se ç'mund ta mendoja. Do fillojmë tani të qepim pjesën tjetër, të cilën e kemi çik më të vështirë, meqense në një pjesë caktuar na duhet të krijonim një farë rrudhe tek pjesa e gjoksit. Mundohemi gjithnjë ta kontrollojmë pjesën poshtë që mos kemi probleme,
që edhe rrullat të jetë e një trajqme. I pastrojmë me shumë kujdes fjen e qepjes fillestare e të ilbisjes, por që rezultati është mirë gjithsesi. Okej, tani jemi në përfundim të xhupit. Të njëjtën procedurë me spilat bëjmë edhe për të qepur pjesën e zinxhirit. Ta ngjeshim mirë fillimisht me spilat, pastaj për një qepje më të sigurt, unë do i bëj prapë ildisjen me gjilpër, pastaj të kaloj një tegel të fundit, edhe jemi në fund të punës. Okej, tani jemi në fundin e punës në fakt. Jemi në qepjen e zinxhirit. Edhe mbaruam. Ishte një krim shumë interesant. I vështirë, mund të them. Faleminderit, Sara. Unë ndjeva si në provim, në fakt, sepse si që shpjegohen, nuk jam mësuar të punoj me dikët e koka. Doli bukur, atë ku mund ta veshësh për shembull? Ti ku do e vesh? Ai xhup duhet veshur me një palë pantallona që të mos marrin vëmendjen. Po gjithë vëmendja tjetër te xhupi. Edhe të falenderojmë edhe ne Mirelën Kumi që na ofroi vendin në atelier në bukur që ka, se na duhet një vend shumë i bukur që të bëjmë gjëra të bukura sigurisht. Okej, rikthehemi për të fundit për sot, sepse ne përgatitëm gjëra, po vjen edhe fundi në herë. Po, ne mbyllim javën. E mbyllim javën edhe? Mbyllim javën, po, do lëviz. Okej, do bësh prapë që 6 mëngjes, do bësh hiking, do lëviz, do bëj hiking, do jem në Korç. Do vetë në Korç. Preter, juve korçarët që jeni në Korç, po na shikoni, Sarën e keni atje. Bëni foto. Çfarë do bësh? Te Korç jeti, ha? Po, gabilishëm saktësisht. Saktësisht, yeah. Okej, mirë, sot të mbyllim Gossip TV me shumë të qeshura edhe me shumë energji pozitive, shpresoj shumë që unë dhe Sara t'ju kemi argëtuar me aq sa ç'dim të bëjmë. Domethënë bie shumë. Po. Folëm për shumë gjëra interesante sot nga Genta, nga muziku, nga artistit ton me famë botërore. Ashtu dhe Marina Vjoca etj. Ju që humbët Gossip TV për ditën e sotme mund ta ndiqni në YouTube, në kanalin tonë zyrtar në Tv Albania, po ashtu në rrjetet sociale njerëzit mund ta ndjekin apo jo. Po, Tv Albania kudo, klikoni në Instagram, komente pozitive janë gjithmonë të pranueshme, edhe ato negative po i keni parasysh. Negative mund t'i fusni atje ku e di vetë atë. Po edhe Facebook, edhe ritransmetimin e kemi të dielën në orën 11. Bravo qoftë. Edhe kështu një. Si dhe kështu me gjithë të zëri. Përndesh në ndonjë sot, do shihemi të martën. Ciao. Ciao.